Mortor. Familia Palaj njofton komunitetin miq të dashamirët se në datën 6 tetor 2024 në moshën 79 vjeçare ndroi jetë Ali Palaj, bashkëshorti I dashur I të ndjerës Azize, Hazel, babai I dashur I Beti Palajt, Lili Palajt dhe Akim Palajt, gjyshi krenar dhe I dashur I Silvias dhe I Gjorgjit. Gjithashtu, a I kalën pas një vëlla dhe një motër, ndërsa prindrit dhe dy motrat kanë vdekur më parë. Familia pret vizita, ditën e mërkurë, nga ora 3 deri në orën 8 të mbrëmjes, në shtëpinë mortore Vuçe Kalkatera & Sons në 36900 në Metro Parkway 16 mile në Sterling Heights. Shërbimi funeral pranë varrit do të kryhet të enjtën në orën 10 në varrezat White Chapel Cemetery në 621 W Long Lake Road, Troy, Michigan, 48098. Shpirti I tij pushoft në paqe.